Tash, na kemi të bëjmë me një personalitet tjetër. Nëse plasim për Albinin sa ka qenë e opozit, ne dim që kauza kryesore me cilën ai ka arë në pushtet është pikërisht asociacione. Ne e dim që e ka kallë kuvendin, e ka gju që të policin që pëmburët sot me ta, e ka gju me gaz, me molotov. Dhe më thonë, gjithë shka ka bo, ne kemi humb liberalizimin e vizave pikërisht për shkak gazit locjallës që Albini dhe pa me partinë vetëvendosje e ka bënë atë kohë për më ndërprej. Tash, erdhën edhe gjatë pushatës elektorale kuraj para se marrë dhe kryeministër, ai ka thonë që unë nuk do dialogoj me serbët, e kalon pikën në shtatë, dhe çka ndodhi, ne erdhëm në një pikë kur të gjitha premtimet e Tiranës dhe dialogu doli në rendin e parë dhe tash prej që është në qeveri, ne si Kosovë, jemi të marrë vesh me dialogu, në asë kemi zhvillim ekonomik, absolutisht në asë një fush tjetër. Por, po më duket që ka pozita karika e kryeministrit e ka ndrua dhe edhe Albini dhe ka po që gjërat jo ndryshe sa tjesh në opozit dhe pasaj ndryshoj në kur tjesh në pushtet kur ki pozit kryeministrit dhe është para një aktit që ai barveshen e ka pranu, deklarativisht ka thoa e kam pranu, por ai din me thonë ka njerë edhe e kum pranu edhe se kum pranu, pëse kum në shkru që ka zakon.